Përshëndetje të ndëruar bashkëdhëtar. Në emisionin e sotot do të flasim për 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ku po festohet gjithandej në diaspor. Në emisionin e sotëm ne do të flasim për ngjarjen e organizuar në me rastin e 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, që u shënua për herë të parë në Asamblen dhe Senatin e New Yorkut. Për këtë ngjarje do të flasim me Nasser Nikën, njëri nga organizatorët e kësaj ngjarje, i cili në fakt jeton dhe vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje zoti Nika dhe urime 16 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Mirëdita dhe përshëndetje dhe juve dhe faleminderit për hapësirën që po ma jepni. Atëherë kjo ngjarje u shënua pra në Asamblenë në New Yorkut, si ka shkuar ky manifestim, si rrodhi gjithë kjo? Po, duke pasur bashkëpunime dhe biseda non-stop me të asamblistët dhe senatorat, ishte një ideja ime që ta festojmë duke partu në City Hall, duke festuar të shtrivjet, mendova të shkojmë në një nivel më të lartë dhe ju propozova atyre dhe ato pranuiten me një herën dhe caktu me datën se kur të mbam. Arsye që e majtë me 12 ishte sepse ne dëshiroshim të jenë gjithë asamblistët dhe senatorat. E ato janë vetëm prej të hanë dhe të mërkurën dhe ne vendosme një datë me 12, dhe me thonë një 5 ditë me herë. Si ka shkuar kjo çështja e organizimit në fakt, si u prit kjo, si u nis kjo ngjarje, apo kontakti juaj, si u prit kur filluat për këtë organizim? U prit shumë mirë, por kur përfundoj çdo gjë, ishte edhe ma bukur se kishin prit ato dhe ne. Dhe më ishte një në nivel jashtëzakonisht i organizimit, shkurja tjem pasi që në Albania ishte 3 orë nga New Yorku dhe pak larg ashtë, por organizu me aqe bukur sa që mërit me një protokoll jashtëzakonisht i bukur i organizu, sa që asve se kishin prit se do tjetë ashtë. Po nga asamblejës dhe senatorët që ishin aty prezent, në fakt si u prit nga ata kjo? Por nga onë aty në ato ishë që kanë bërë kësit manifestimesh dhe për shtetet tjera, por gjdo kënë që ne organizohëm diçka ato habitin me organizimin dhe me pjesmarjen shqiptarve që marrin në gjdo pa marë parasysh pavarësi o emrim rrugët ato habitin sa të organizohëm dhe sa të bashkum jemi. Kush ishin personalitetet eftuara në këtë ngjarje? E keni fjallin nga vendlindja, po nga këto? Edhe nga vendi atje, po edhe nga vendlindja? Aty ishin të gjithë deputetet, dhe me thonë deputetet, asamblistat, si shifet aty dhe Charles Fall, që ishte organizatori kryesor, ishin 150 deputet dhe në senat ishin 75 senator. Ko në të dy, edhe në asamblia dhe në senat u folë për pavarësinë e Kosovës dhe ashtë votu një disa dit me heret resolution, ku dhe me thonë bëhën si feste zyrtare 17 shkurti. Po nga Kosova, kush ishin dhe Shqipria, kush ishin personalitetet dëftuar, ishin zyrtare qeveris? Nga Kosova, kush ishin rralë. Tjetë një tjetën, nga qeveria nuk kishim as një person, nuk mund edhe jemi shumë të zhgënjim, por kishim nga komunat, nga Mitrovica, Skendera, Iklin, Malishev dhe Deçan. Dhe me thonë, kemi edhe disa zyrtar tjetë e institucioneve tjera. Jemi shumë të gëzuar nga kryetarët e komunat që nga kanë zbukuru, nga kanë ushqyat e eventiment, por nga qeveria jemi pak shumë të zhgënjim. Po nga Shqipria, kishte personalitete, zyrtar, qeveritar? Nga Shqipria kishim e Babamondin, Bektashanin, kryetarin e Bektashanin e Babamondin. Po, nga qeveria nuk patët, a i kishit ftuar ju? Ja, nga qeveria nuk ishe. Dhe me thënë, nuk i kini bërë ftes ju? No, ftesim ju kemi quar ne dhe ju kanë quar asamblistat dhe senatorat, por nuk e di, nuk kanë marë pjesë. Kanë gjithë diçka një arsy tjetër si është duke diçka me rëndësishme. Po, me gjithate nga Kosova është përfaqësuesi i Kosovës, atje përfaqësuesi diplomatik ambasadori Blerin Reka. Kemi shumë i zgjënjur nga onë ati, shoqata shqiptare amerikane me gjithë aktivistat duke bërë dhe emrimin e rrugëve dhe shumë aktivitete, sidomos kjo ishte ditë historike ku shenuhet, ku vetë në kalendar që të festohet dita pavarësis, edhe ai
vetëm e kemi para ditë aty, nuk ka desh komunikim me ne, nuk e di arsye se është arsyen e tim pak se ku ashtë, por nuk mundemi të abim pa dëshirin e ti. A i mori pjesë, po adisjarë të artë para në legunit. Në rëndësi prezenca e ti ishte aty, dhe fakti që ka qenë prezent është një mbështetje. Pse nuk janë në këtë, pse mendoni ju që nuk erdhen nga qeverit e dy shteteve, personalitet, apo përfaqësues të dy qeverive? Ka ndonjë arsye, apo ishin, keni marrë ndonjë arsye? Duket se kjo qeveri e njeh shtetin vetëm për pozicione, që të jenë në pozicion për diçka tjetër, ja, për derisa nuk e kanë quar as një email, as kur gjo, kurse kryetari i Prishtinës e konfirmoi i pari që do të marrë pjesë, por për arsye politike që kanë ndodhur atje, ai na çoi një video dhe i përshëndeti Charles Falde senatore, kurse nga qeveria asnjë kufar përgjigje. Po nëse flasim nga qeveria, ju kur ishit këtu e keni pasur një takim dhe i sollët atë tabelën kryeministrit Albin Kurti, pra e kishit taku? Po unë isha dhe me pritin e vizit, por t'ju them nga ona ime, që thmon flas nga ona ime, me sa me duket, a ishtë duke punuar për Kosovë, jashtë zakonisht, por ekipi tim duke qeveria ashtë jonë disa që kanë qenë për para dhe nuk ju intereson fart, për derisa nuk ju intereson në asamblej në i shtetin më të madh të Amerikës, ku as Shqipëria e nuk e ka bon këtë manifestim, dhe mos me qu një njëri nga qeveria mund duke të jo fort e bukur. Por me gjitha të, qëfar u tha me këtë rast, cilat ishin mesajët që u përquan nga asamblejstët? Po mesajët ishin që ato të regujte për Kosovën, gjarin që ka nuk Kosovën, atë qka ka përjetu, dhe i falenderoj të gjithë pjesëmarrësit, sidomos kryetarët e komunave që kanë marrë pjesë, dhe ato u dajte në disa rezolution, ku ato jone minjohet me të mëdhaja që i jep shteti, ato u pajisin me disa minjohje, dhe me thonë rezolution, nga shteti New Yorkut, ku është votu për atë rezolution, kështu që i kanë kënë shumë mirë të pritur, dhe mënyra e organizimit nga Senati dhe Asamblea ishte fantastike. Po kur jemi tek, sepse ne dim që kemi me gjithate ka shumë zhvillime në raport me Serbinë, pati ndonjë mesazh në këtë drejtim, apo vetë fakti që u organizua kjo ngjarje, aty ishte një mesazh? Jo, ishte mesazhi më i bukur, ishte se në momentin që Kosova me Serbinë ka në, jonë duke në dialog për të zgjedhur çështjen, kjo ishte një grusht i madh për Serbinë, se u pam tamam në atë moment në asamblejnë ku janë 150 deputetë dhe në senat që janë senator 75, u pam që Kosova ka fillu me leviz dhe po përkrohen nga shteti me i forti nga New Yorku, dhe ashtë një plus i madh për dialogun që ka Kosova me Serbinë. Pam aty që kishte edhe një performancë e fëmijëve aty, kjo ndodhi aty brenda apo ishte në ambient tjetër? No, ishte brenda në një sallë që na caktuat ne që ta bëmë atë manifestimin, pasi që në asamble nuk mundej, ka ligje të rrepta dhe nuk mundej me hyrë, kishim një sallë aty u cila pat me ato që performuiten grupi Roza Fati në krye me Angelina Niken, si dhe disa grupet e tjera nga organizatat e ndryshme. Por me gjithate, në qështje me ndoshtat për të kalu tek qështja pak më serioze, ndoshta ka të bëjë sepse përveç asaj apo të rëndësishme në këtë rast, sepse të gjitha janë të rëndësishme, por qështja e lobimit. Si qëndrojnë shqiptarët në këtë drejtim? Ishte disa takime me Vivian Walker, qështja e lobimit të Kosovës, këto mujtë të them ashtë në nivel jashtë, dhe kon ishte ullë, arsia ashtë sepse unë kam shumë takime me kongresmena dhe disa herë më ka ndodhur të taftoj Blerim Reken dhe nuk është përgjigjur. Këtu kemi një person i cili ka qenë në politik dhe duhet nga qeveria Kosovës të shmanget se ai nuk është lobim, nuk bën lobim për Kosovë, po ai bën kundër Kosovës. Arsyeja pse tham kundër Kosovës? Ai, kur hyri në politik, nuk e ditë asë Shqipën. E mësoj Shqipën për me marë votat e Shqiptarëve dhe me marë leket e Shqiptarëve. Familja ti, mujtë të them që mrenda 34 viteve që janë në basi që vjen nga Malizi, jam i garantu 1.000.000% që familja ti një vot nuk ka ditë të jatë në partinë Shqiptarë. Për kë e keni fjallin, zoti Nika?
Nuk kam thirr me cek emër, por dihet nga ulqimi që ka kënë politik, dhe ai po i ftof ambasadorat e gjithë, po i ftof nga ato aktivistët të cilët punojnë. Kjo tregon me bukur që mëram kishte Kosova pavarësi. Derisa flasim këtë forum është mirë ta adresohet. Për kë e keni fjalën, sepse nuk mund të lejojmë të flasim për diçka se shikuesi me gjithatë duhet. Për Markjoni. Markjona ishte edhe asambleist aty. Po a ishte dhe ardhja ti u mundua të naprishte ceremonin që i kishim organizu dhe ndodhi një incident pak i vogël, këtë ndodhë për shqyrë kaloj pasitit, se ai nuk është i mirë pritur, sidomos në eventet që bajon organizimet, po ai hyre vetëm që me mujtë me prishti shka. Me gjithate, ne nuk e kemi edhe zotin Gjonaj për të marrë dhe opinionin e ti, prandaj mos nuk është mirë, ndoshta edhe të flasim shumë për çështjen e ti, por të kthehemi tek lobimi. Çfarë duhet bëjnë, pra cili është mesazhi juaj që i drejton dy qeverive, ndoshta apo më saktësisht Kosovës në aspektin e lobimit? Mesazhi është që ne si shoqata, si aktivista, kërkojmë një përkraje më të madhe nga ambasada e Kosovës dhe nga qeveria e Kosovës. Po çfarë duhet bëni ju si komunitet në këtë rast? A duhet pritur vetëm nga ana e Kosovës apo duhet ju të merrni një iniciativë në bashkëkoordinim? Ne kemi marrë gjitha, por ata nuk ne kanë pranuar, edhe kështu që ne nisim me forcat e veta dhe me atë çka mundemi si shoqatë dhe si individ, ne nuk do të ndalemi duke punuar. Kështu që shumë shpejti do të kemi dhe rrugën e Isa Buletinit, pa marë përësysh do të në përkra ambasada, ja, ne jemi të fokusum të në përkrahin institucionet të në Amerikë. Pra, kur thoni që jemi pa marë parasysh, ju sikur e keni një hatërmbetje në këtë drejtim, sikur flisni me një lloj mlefi, a është drejt kjo apo nuk është? Por tash nuk e di, unë e di që unë jam duke punuar drejt dhe pastër, tash nga përkraja nuk di ç'të them atë. Po ju keni adresë të drejt për drejt këtë që fakti që thoni se nuk po gjeni mbështetje. Ju me siguri duhet të adresoni në Ministrinë e Punëve të Jashtme, në të keni thjeshtë, jo për të thënë se ata duhet të afrohet ju, po ju të ofrohoni faktikisht qeverisë, Ministrisë Punëve të Jashtme, thjeshtë i ofrohoni me projektet apo me idenë të cilën ata pastaj mund të thoni e mbështesin apo nuk e mbështesin. Dhe më thonë, ju keni kërku një diçka të tillë? Ta jemi afruar dhe kemi pas marrëdhënie e zakonisht e mira, me të dy ambasadat, ku kemi nisë rrugën e emrimit e Ismail Qemali, po mas disa ditëve uftov shdo gjo, undalu shdo gjo, këto dhe me thonë ka reagu disa persona, dhe në nuk mund me shku të shtetër ambasadat, me thonë, aman, please, nuk e kemi nevojë. Na i afrom për shdo aktivitet, në qovë se në përkrajnë dhe i respektom si institucione, në qovë se nuk në përkrajnë, na nuk nalë në duke bërë atë që ka kena të mundshë. Po ju, kur i kishit takimin, kur e bët e mërtimin e rrugës Ismail Qemali, ju kishit një takim me kryeministrin Albin Kurti, si ishte ai takim? Kishit mbështetje? Ai takim ishte shumë i mirë dhe ishte i kënaqur me atë takim dhe bisedume, por ne duhet të kuptojmë se Albini ka shumë në çështje për të mbyllur tash dhe nuk e di se sa ka mundësin të mirë dhe me qështje tona, por ekipi ti, ministra dhe qeveria ti duhet të, basi që i kemi njoftuat, duhet të interesohet i fjema te përse. Edhe Albini vetë nuk e besaj se mund të arrinë dhe të jetë i pranishëm edhe në ta organizime që i bomna. Qëfar ka nevoj diaspora shqiptare në Shëba, apo edhe anas tjeltas, qëfar është duhet të bëj për diasporën në Amerikë? Po, diaspora ka nevojë të ju tregova, vetëm të kemi përkraje nga ato, atëherë ne kemi mundësi dhe me të mëdha të bëm lobim për Kosovën, kuptohet edhe për Shqipërinë, por Kosova sa të ka nevojën më të madhe, kemi përkrajën e tyne. Edhe një gjë nuk duhet të harroj, nuk kemi sikur se ambasadori ishte të Hanën dhe më ram kishte manifestimin pavarësisë Kosovës, e kishte organizu konsulata dhe as shoqata ime dhe as aktivistët e mi nuk ishin të ftuar. S'kemi që me folë më tepër. Pra ju jeni të hatruar në këtë drejtim, por me gjitha te, unë konsideroj që ndoshta do duhej që të ketë një komunikim për të parë këto, por me gjitha të kthehemi tek me që është fes dhe është 16 vjetori i pavarësis, pra ndaj të japim një drejtim ndoshta pak më pozitiv, cila është e bukura dhe ajo më pozitivja që ishte aty në atë ngjarje.
kërkom me përkrahjen e tyne se jemi edhe më të fort, kurse tash na presin disa aktivitete tjera. Arsyeja e ne kërkom që të kemi përkrahjen nga ambasadat që të jemi edhe më fort në lobimin që kemi marrë. Pra kur jemi të gjithë kjo ngjarje, si u prit nga komuniteti shqiptar atje? Nga komuniteti u prit shumë bukur. Kuptohet që ishim mos e 200 vetë të shkoni prej New Yorkut në Albani, çdo kush gati me kerrat e veta, ishte interesimi jashtëzakonisht. Me komunitet jemi jo unë, po të gjithë jemi shumë kënaqur, jemi të lidhur, por janë disa persona që mundohen me bë përçarje, por nuk mundem me na përçarse. Kemi kënë bëllë të përqam, kështu që në gërbet në duhet në të jena gjithë të bëllë. Sigurisht, kjo edhe një mesaj që ndoshta duhet shqiptarët të jenë bashkë pavarësisht ku jeni, sepse nuk jemi edhe shumë për ta humë njën e tjetërin. Po për atë arsye, po thëmë që jemi shumë të bashku. Pra, kur jemi tek projektet e reja, cila do t'jenë më konkretisht projektet e reja dhe qëfar pretendoni të bëni? E projekte të reja do të kemi emrimin në rrugës Ismail Qemali dhe jemi duke punuar të festohëm pavarësitë si Shqipërisë dhe Ismail Qemali e keni. Jemi duke punuar në atë qeshtë. Êshtë fjala për Isa Buletinin, se e thatë Ismail Qemali. Ismail Qemali është. Sorry, po Isa Buletinin. Po kur jemi tek të rinjtë atje në Amerikë, sa po bëni ju, me gjithatë jeni si veprimtar dhe i njihni atje, sa po bëhet në ruajtjen e gjuhës tek të rinjtë, tek fëmijët? Por këtu janë disa shkolla shqip dhe ajo ishte një gjën shumë e madhe që fëmijët shqiptarë, domethënë, kanë filluar me mësu gjuhën, vallëzimet dhe janë duke ruajtur traditat dhe kulturat tona nga vendi që vijnë. Sa ju folet atyre për shtetin, për Kosovën, për Shqipërinë, për Malin e Zi, për trojet shqiptare në përgjithësi? Por do ditë dhe duke ditu për vendin nga ju vinë prindit dhe mund të shifin e se sa marrin pjesë nga Amerika në vendin e verës, dhe me thonë që nuk ka familje të cilat nuk shkojnë përshime verore. Ato mëjmë të thëmë të gjithë dhe 90% ju kërkojnë fëmija, si do mos fëmijët e mi me zi presin që të jenë verës në ulqen. Pra kjo fletë shumë, sepse me gjithate nuk janë ndarë nga vendlindja e të parëve të tyre. Zotinika, pra në gjithë këtë organizime, bët ju vetë, apo kishit bashkëpuntor dikë që bët këtë organizim ndo një shqiptar tjetër, ndo një Amerikan, ndo një kush ishte personi që ju ndimojnë ndoshta gjithë këtë për të bërë këtë nga? Po, kishim për kraje nga disa shoqata, kishim duhet të falenderoj për krasit e mi të cilët kanë kene Rukja Ajdari, Shpetim Qoraj, Valmir Krezio, Doktori Barhiceka, Tahir Zeka, nuk mujtë të përmendit gjithë me emër, po kishim shumë për kraje, pa për kraje në tyne, na nuk mund të arrim kur gjamë. Pra, kur të thoni gjithë këta emra, sa takohen ju dhe sa keni kontakte me senator, kongresmen? Po, kemi kontakte, mujtë të thëmë, gjdo dy javë. Sot kam një drekë me kongres vëmenin e statë në Elonit Nikola Maljotakis, kështu që unë vazhdimisht maj mardhënjët e mira dhe takimit të shpeshta me ta. Dhe gjatë këtyre takimeve, e bisedoni qështjen për shamu cila është më ndjesh me raportet Vučić Kurti? Pa tjetër, ajo është qëllimi kryesor që ne kërkom bashkëpunim dhe arsyeja Kosovës të ju tregom se çka cilën e serbet me shqiptar dhe ajo është qëllimi kryesor që ne bëm takim me ta. Po cilë është komenti i tyre në këtë drejtim? Po shumica atyre habiten, se këtu kanë bërë lobim të madhë, kanë bërë serbet dhe ato kanë informu diçka tjetër. Ata habitin, kur ne ju tregom me fakt, ato habitin dhe e nërëshojnë mënimin që i karë. Si duket, Zotinika, kemi problem me linjen, ndoshta përshka këtë internetit, por me gjithate, unë e falenderoj për këtë bashkëbisedim, sepse është pa mundur që të lidhim lidhjen, sepse nuk e di ndoshta përshka këtë internetit të dobët të aja, apo të ne, përshka që teknike, por me gjithate,
16 vjetori i pavarësisë së Kosovës, e bukura kësaj ishte që është shënuar në Asamblenë dhe Senatin e New Yorkut. Pra falë veprimtarit Zotin Ika dhe miqve të ti që i përmendi bashkëpunëtorëve të ti, kjo ngjarje ka shënuar ndoshta prej ngjarjeve më të rëndësishme sepse për herë të parë është organizuar në këtë objekt. Të nderuar shikues, këtu është dhe fundi i këtij bashkëbisedimi. Bashk, miru pafshim.